إن الحمد لله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تندرور بالليزر ترسمتون سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه وتلثوت. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. قال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما في أيدي الناس يحبك الناس. رواه ابن ماجة وهو حديث حسن. سهلي رضي الله عنه ثوت أردني بورتك محمد صلى الله عليه وسلم ذيثا ويدرقوا يا الله më tregoj një punë të cilën nëse do ta bëj do të më dojë Allahu dhe do të më duan edhe njerëzit. Do më thënë më tregoj një punë të cilën nëse e bëj bëhem i dashur tek Allahu dhe bëhem i dashur edhe tek njerëzit. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i tha: bëhu zahid në dynja që të dojë Allahu. Do më thënë braktisi kënaqësi të tepruara të dynjas. Braktis nga dynja është çdo gjë që përplaset me detyrat fetare, ose çdo gjë që e largon njeriu nga Allahu, ose nga kërkimi i ahiretit në mënyrë që të dojë Allahu. Dhe mos ki lakmi për atë që njerëzit e kanë duar të tyre në mënyrë që të duan edhe njerëzit. Atë dhe ka transmetuar Ibn Majah dhe ai është hadith i mirë. Pra siç vërejmë në këtë hadith, vjen njëri nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkon atij që t'i tregonte një punë të cilën nëse do ta bënte do të ishte prej të dashurve tek Allahu dhe prej të dashurve tek njerëzit. Dhe faktikisht po të vërejmë në shumë prej pyetjeve që kanë bërë shokët e Profetit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë pyetje madhështore. Dikush prej tyre vjen për shembull thot profeti sallallahu alaihi wasallam: më tregoj një punë që mban me banorët e xhenetit dhe më largon nga zjarri. Një tjetër thot: më tregoj një punë ose më trego diçka që nuk kam nevojë për pyetje të tjera pas teje për atë gjë. Dikush e pyet profetin për të përmbledhur fenë, profeti sallallahu alaihi wasallam ia përmbledh atij. Pra vërtet bën një pyetje madhështore. Dhe pyetjet tregojnë për mençurinë e njeriu. Dhe e rallë është që të ndjesh pyetje të tilla për vëllezër muslimanë kohën tonë. Pyetjet janë nga më të ndryshmet, ndoshta mund të jenë edhe çik më të ndërlikuara, por pyetje të tilla është shumë e rrallë si gjësh. Ja, vjen ke profeti sallallahu alejhi dhe sallam, thotë: "O dërguar Allahu, më tregoj një punë që të bëhem i dashur tek Allahu." Sa që është i dashur tek Allahu, domethënë është evlia e Allahut. Ai pa diskutim do të jetë për banorët e xhenetit. Njëri që bëhet i dashur Allahu do thotë që Allahu do ta mbrojë, Allahu do kujdeset për të, Allahu do ta përkrahë atë, Allahu do t'i jap sukses atij. Allahu do të jetë me të kudo. Dhe mirësitë Allahu subhanahu wa taala gjithmonë do të jetë mbi ta.
Ela inna awliya Allah la khawfun alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Vërtet, të dashurit Allahut as nuk do të friksohen dhe as nuk do të pikëllohen. Nuk do friksohen për atë që do të ndodhë në të ardhmen. Normalisht është prova e varrit, është dënimi i varrit, është fryrja në sur, është ngritja e njerëzve nga varret, është tronditja në ditën e gjykimit, janë fatet e zotë ditës së gjykimit, është kalimi i urës së siratit, pra njeriu ka përpara gjëra tepër të tmerrshme. Por për të dashurit e Allahut, atë do të jenë të lehta. Të dashurit e Allahut do të jenë të sigurt. Nuk do të ndihen frikë, sepse ata janë të dashurit e Allahut. Atëherë ky njeri ka ardhur te profeti sallallahu alejhi wasallam dhe i ka thënë: "Më tregoj një punë që më bën të dashur tek Allahu." Këtë punë duhet ta djegë me vëmendje, sepse çdo kush mund të kërkojë që të bëhet i dashur i Allahut. Çdo kush mund të kërkojë që të fitojë dashurinë e Allahut. Besimtari që do të tillë kërkon edhe lutje, profeti sallallahu alejhi wasallam bën lutje dhe thoshte: "Wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk." وحب عمل يقربني الى حبك والله وانت kërkoj dashurinë tënde dhe dashurinë ndaj atyre të cilëve ti i don dhe dashuri për punën të cilat ti i don. Pra faktikisht dashuria është thelbi i ibadetit. Dashuria është thelbi i ibadetit. Dashuria është ajo që duhet ta lëviz besimtarin. Dhe ihsani faktikisht do të thotë që ta adhurosh Allahun me dashuri dhe përballim. Në anë tjetër me frikë nga dënimi Allahut, zemrimi Allahut dhe zjarri i xhehenemit. Pra dashuria është thelbi i ibadetit. Pandaj ka thënë, më tregoj një punë që të më bëjë me dashurve të Allahut subhanahu wa taala. Do ta djegë me vëmendje në mënyrë që të arrij të bëhemi të dashur të Allahut. Dhe të bëhemi edhe të dashur tek njerëzit. Po nuk ka dyshim që dashuria e njerëzve për personin rrjedh nga dashuria e Allahut për të. Nëse Allahu e don një njeri, do ta duan edhe njerëzit. E nëse Allahu nuk e don një njeri, ai nuk do të jetë i pranueshëm edhe tek njerëzit. Pra faktikisht dashuria e njerëzve për njeriu, pranueshmëria që kanë njerëzit për njeriu nuk është diçka që ju mund të arrijë me sy fajsi ose domethënë me investim tek njerëzit kështu me radhë. Ajo është diçka që e vë Allahu në zemrat e njerëzve. Zemrat e njerëzve janë dorë të Allahut subhanahu wa taala. Pra në njeriu gjithmonë duhet kërkojë fytyrën e Allahut, do t'i bëj punët për hir të Allahut, kërkoj dashurinë e Allahut që të arrij edhe dashurinë e njerëzve. Çfarë i tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Izhad fi dunya." I tha: "Braktisi kënaqësitë të tepruara të kësaj dhunjaje." Pra është kjo temë për cilën e kemi folur edhe në herët e kaluara. Braktisja e kënaqësive të tepruara të kësaj dhunjaje. Pra bëhu zahid në këtë dhunja. Çdo të thotë zahid. Ne kemi të sqaruar edhe në herët e kaluara. Zahid, besimtari duhet të jetë zahid, se besimtari është udhëtar në këtë dhunja. Besimtari është kalimtar në këtë dhunja. Ashtu si ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e kemi sqaruar edhe në herën e kaluar, ku i tha Abdullah ibn Umar radhiyallahu an, "Kun fi dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil." Vëhu në dynja si një kurveçi ose si një udhëtar, sikur e duhet kaluar rrugës. Normalisht që një kurveçi nuk mendon për të stabilizuar gjatë, për të ndërtuar shumë, për të përgatitur shumë në vendin që është, për arsye se ai ka në mend me lënë atë vend dhe me shkuar në një vend tjetër. Po kështu dhe ne në këtë dynjë. Ne jemi kalimtar, ne do ta lëm dynjën, ne do të dalim prej saj. Kështu që duhet të punojmë në këtë mënyrë. Me vetdijen se do të ndahemi nga dynjaja, dhe jo të punojë njeriu se ku nuk ka për të ndarë kur për dynjën. Që të thotë se duhet mjaftohemi me minimumin e kënaqësive dhe mjeteve të dynjës. Dynjaja le të jetë thjesht një mjet për ne, për të vazhduar rrugën për ahiret. Dhe jo si një vend që do të stabilizohemi në të në përherë, se faktikisht nuk do të jemi të tillë. Kështu që nëse njeriu për shembull dhe mjafton 2-3 dhoma, nuk ka pse me bë 3-4. Nëse njeriu dhe mjafton një sasi ushqimi, nuk ka pse me konsumuar më shumë, nuk ka pse me tepru, nuk ka pse me harxhu. Aq më tepër që kur gjëra të tilla bien ndesh me kryerjen e detyrave. Aq më tepër që gjëra të tilla mund të harxhohen për muslimanët. Nga ana tjetër, besimtari nuk duhet ta ketë të lidhur zemrën e tij me gjëra të tilla. Dhe kemi përmendur në herën e kaluar se faktikisht nevojat e muslimanit janë dy llojesh. Ose gjëra të cilat njeriu konsumon ka nevojë për to, ose që i synon njeriu nga dynjaja, janë dy llojesh. Thot Shekhu Islam Ibn Taymija rahimullah,
Lloji i parë janë gjërat të nevojshme, gjërat e domosdoshme, si për të ngrënë, për të pirë, për të veshur, për banim. Këto gjëra njeriu duhet të kërkojnë minimumin e tyre dhe le t'ia kërkojë Allahu subhanahu wa taala. Dhe të përpiqet të fitojë në mënyrë të lishme. Gjërat e tjera janë më shumë se kaq, punë luksi, punë të cilat nuk janë esenciale për njeriu. Këto gjëra nuk duhet t'ia kërkojë qoftë edhe Allahut madhërisht. Sepse nëse njeriu do të endet pas gjërave të tilla, do ta lidh zemrën për gjëra të tilla dhe do t'ia kërkojë Allahut madhërisht, zemra e tij lidhet për to. Nëse Zoti ia jep, kënaqet. Nëse nuk ia jep, atëherë zemrohet. Kjo është cilësi hipokrizie. Allahu madhërisht ka thënë në Kur'an: "In yu'tu radu in lam yu'tu idha hum yaskhatun." Kur u jepet diçka, kënaqeshin. Kur nuk u jepet, zemroheshin. Pra kjo është cilësi munafikëve. Besimtari zahid duhet të arrijë deri në këtë grad, që të mos pikëllohet me ikjen e dynjas. Dhe të mos kënaqet me shtimin e saj. Është tepër e vështirë kjo punë. Kjo ka të bënë me zemrën. Ka shumë pasur që faktikisht kanë arritur këtë gjë. Dhe ka shumë varfër që nuk e kanë arritur ato. Normalisht që i varfër ka mundësi më shumë për të arritur këtë punë. Ky është koncepti i zuhdit. Pra mund të jetë zahid një i pasur dhe nuk mund të jetë një i varfër. Por i varfër ka mundësi më shumë për çani tillë, sepse nuk ka pasurin dorë. Atëherë le ta ndjen zemrën me Allahun. Pse ta lidh me dynjën? Që ne duhet mendoj për këtë punë. Izhat fi dunya yuhibbuka Allah. Bahu zahid në të dyja. E ke nevojë shumë për gjëra të tilla. Kjo të nderuar vëllezër nuk do thotë që besimtari mos kërkojë rrezikun halal. Kjo nuk do thotë që besimtarët mos ushqehet me halal. Përkundrazi, kur besimtari kërkon rrezikun halal, ushqen familjen e tij, ushqen familjen e tij. Kjo është mos e kur ti muxhahid në rrugë të Zotit. Por ti je i kënaqur me atë që ka caktuar Allah. Ti je i kënaqur me atë që ka dhënë Allahu madhërisht. Warda bima qasam Allahu lek takun aghna an-nas. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka dhënë pesë porosi e Abu Hurairës radhiyallahu anhu. Dhe një ndër to është kënaqur me atë që ta ka caktuar Zoti, me atë që ta ka dhënë Allahu madhërisht, që të bëhesh njeriu më i lumtur, njeriu më i kënaqur. Njeriu duhet vetë mjaftohet me atë që ka dhënë Allahu madhërisht. Do të jetë i kënaqur me atë që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Nëse do të arrijë një gjë të tillë, atëherë do të bëhet zahid. Do të bëhet i dashur tek Allahu subhanahu. I dërguari ynë Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë zahid. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam siç e dim ka bërë një jetë shumë thjesht. Mundësit i kishin shumë pakta. Mjetet e jetesë, kushtet e jetesë ishin shumë të rëndomta. Profeti sallallahu alaihi wasallam ndoshta kalonte ditën i uritur dhe kthehej mbi barkun e tij sallallahu alaihi wasallam nga uria, siç vjen nga Umar ibn Khattab radhiyallahu an, nga Nu'man ibn Bashir i cili thot, dhakara Umar ibn Khattab radhiyallahu an ma asaba an-nasa min ad-dunya aw asabahu an-nasu min ad-dunya, fa qala لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يظل اليوم يلتوي ما يجد الدقل يملأ به بطنه رواه مسلم. نعمان بن بشير رضي الله عنه صوت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يديت كويتوي فرمندي بالله كون الباسورين شو اش دون نيرزا سنورماليش كون عمرت وتشيروان ميا فنده ذا مسلمان وران دور فسارت رومانزا ذا برسيان ذا ai i përpjestoi në mënyrë të drejtë mes muslimanëve dhe muslimanët kishin domosdoshmë të ardhur më shumë. Profet Umar radhiyallahu anhu e kujtoi gjë të tillë. Dhe u tërhoqi vëmendja e njerëzve që profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka bërë jetën në mënyrë të tillë. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk kishte pasuri sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta kalonte një ditë i uritur sallallahu alaihi wasallam. Dhe kthehej me barkun e tij nga uria e madhe. Kështu ka kaluar profeti sallallahu alejhi wasallam. Në shtëpinë e profetit sallallahu alejhi wasallam ndoshta kalojnë disa muaj dhe nuk ndizej zjarr, nuk gatuhej gjë fare. Siç vjen në hadithin e Amr ibn al-Haris, i cili është vllai i Juwayriyah bint al-Haris, nëna e besimtarëve. Juwayriyah ka qenë bashkëshortja e profetit sallallahu alejhi wasallam. Vllai i saj transmeton, thotë tufiya Rasulullah sallallahu alejhi wasallam ولم يترك دينارا ولا درهما
wala abdan wala amatan illa baghlatahu al-bayda allati kana yarkabuha. Vdish Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe nuk la asgjë, nuk ka lënë as dinar, as dirham, as ro, as sklav dhe as sklave. Ka lënë vetëm mushkën, të cilin si hipte. Kishe ka patur një mushkë të bardhë sallallahu alaihi wasallam dhe i hipte. Ka lënë edhe armët e tij me të cilat dilte në xhihad, dhe ka lënë edhe një tokë të cilën e ka lënë sadaka për domethënë udhëtarët, për nevojtarët. Hadithin ka transmetuar Buhariu sahihun e tij. Pra zotëriu i bijve të Ademit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka lënë asgjë për trashëgimi. Sallallahu alaihi wasallam. Kjo ka qenë jeta e tij. Aisha radhiyallahu anha transmeton se vjen sahihun Buhariu dhe Muslimi, thot: Tufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yakun shay'un fi baytihi ولم يترك شيئا في بيته يأكله ذو كبد إلا شطر شعير في هذا الرف أو في رف. Thot Aisha رضي الله عنها, vdish profeti sallallahu alaihi wasallam dhe nuk la asgjë që mund të ushqehej me të njëri gjallë, një gjallës, përveç një sasije të vogle të pakët elbi, mille elbi më fjalë, ose elbi në një rafë të. Dhe unë jam ushqyer me tëtë një kohë të gjatë, nuk mbarohej, Zoti e shtonte, ishte bereqet. Por pasi e peshova thotë atëherë përfundoi. Hadithin si thashë ka transmetuar Buhariu dhe Muslimi në sahih këtyre. Çfarë kuptojmë me këtë hadith? Me këtë hadith ne kuptojmë se profeti sallallahu alaihi wasallam ka bërë një jetë shumë të thjeshtë. Ai është zotriu zahidave. Profesor sallallahu alaihi wasallam i ka braktisur kënaqësitë të bukura të kësaj dhunjaje. Ai ka kërkuar Allahut madhërisëm që të jetonte rob i dërguar, larg kënaqësive të tepruara të kësaj dhunjaje. Ai mjaftoi me minimumin e kënaqësive në këtë dhunjë, sallallahu alaihi wasallam. E pranoi kishë këtë sasi të vogël, domethënë dish i dërguar i Allahut, zotëriu i bijve të Ademit, njëri më i dashur tek Allahu subhanahu wa taala, dhe nuk kishte vetëm një sasi të vogël elbi tek shtëpia e tij. Dhe Aisha radhiyallahu anha thot, kam konsumuar prej saj një kohë të gjatë dhe nuk u mbaru. Kjo është bereqet, nuk diskutohet. Kjo është një karamet. Shtohej vazhdimisht. Por thot, kur e peshova atëherë më njëherë përfundoi. Disa dietar kanë thënë se arsyeja që ka përfunduar pas peshimit tan se ndoshta pas peshimit domethënë është shikuar aspekti material. Më parë nuk është shikuar kjo aspekt dhe ka pas bollëk bereqet e mirësi. Do thënë kjo ka qenë jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndaj të ndërë vëllezër, izhad fi dunya yuhibbuk Allah. Bahu zahid në këtë dunja që të dojë Allahu subhanahu wa ta'ala. Wazhad fi ma fi ejdin nas yuhibbuk an-nas. Dhe gjithashtu mos i kërko ato që njerëzit kanë duar në tyre, në mënyrë që të duan njerëzit. Besimtari është krenar dhe feja islame na mëson neve krenarin. Na mëson se si të jemi të lartë. Normalisht pa mburrje, pa vetë admirim dhe pa minimalsi. Po besimtari nuk ka pse me shtri dorën e tij dhe me lyp prej njerëzve, se rrezikun e ka caktuar Allahu i madhërisëm. Dhe njeriu do t'i vijë rrezikun siç i vjen e xheli. Madje e kërkon njeriu rrezikun i tij siç e kërkon edhe e xheli. Kjo ka ardhur hadith profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që le ta kërkojmë rrezikun në forma të lishme, të kërkojmë rrezikun halal, dhe të mos kemi lakmi për atë që njerëzit e kanë duar të tyre, sa ato ka dhënë Allahu më të shumë. Ai më ka dhënë dhe ai u amër kur dëshiron. Po të kërkojmë Allahu subhanahu wa ta'ala, ati që u ka dhëruar të gjithë, ati që ka caktuar rrezikun. Nëse nuk do të kesh lakmi për atë që njerëzit e kanë duar të tyre, nëse nuk do të kesh smir njerëzit, Nëse nuk do të dëshirosh që njerëzit të ikë ajo që e kanë duar, atëherë do të bësh i dashur edhe tek njerëzit. Atëherë do të duan edhe njerëzit. Në këtë mënyrë njeriu do të bëhet i dashur pra tek Allahu, do të bëhet i dashur edhe tek njerëzit. Nuk ka dyshim që ky është mësim madhështor. Po të nderuar vëllezër, kjo ka të bëjë me këtë problem që faktikisht ka pllakosur muslimanët, nuk flas vetëm për jo muslimanët. Dhe ky është problem dashuria për dyjan. Grindjet, mos marveshjet dhe përqarjet ndodhin për problemet e tila. Njëri u përshemë nuk është zahid në dynja,
Njeriu nuk ka zahit për sa i përket punës së posteve, pozitës shoqërore. Njeriu nuk ka zahit në lidhje me kënaqësitë e kësaj dynjaje, dhe prandaj ndodhin përçarjet, grupacionet, mosmarrveshjet mes muslimanëve dhe smurë zemrat. Dhe vënohet edhe fitoria e muslimanëve. Dërsa nëse muslimanët do të arrijnë që të bëhen zahida, atëherë muslimanët do të triumfojnë. Këtu është fuqia e muslimanit. Këtu është besimi, është devotshmëria që të bëhet zahid në këtë dynjë. Dhe koncepti i zuhdit dhe thama, ndoshta njëri mund të jetë i varur, por nuk ka zahid. Mund të jetë i pasur, është zahid. Njeriu duhet të rregulloj zemrën e tij. E duke rregulluar zemrën, bëhet zahid. Dhe rregullohet lidhja e tij me Allahun, por rregullohet edhe lidhja e tij me njerëzit. Nuk duhet kesh lakmin atë që njerëzit kanë duart e tyre. Ka pasuri, ka këto, ka ato. Ty Zotit ka dhënë mirësi, Zotit ka nderu, Zotit të ka uzuar në këtë fe. Fakti që dikujt për shembull i është dhënë pasuria, dikujt është dhënë diçka, kjo nuk do të thotë që ai është ngritur mbi ty. Ai mund të ngrihet mbi ty vetëm përmes devotshmërisë dhe punëve të mira, vetëm përmes ibadetit. Ai mund të jetë më lartë me ty nëse gradët e ka më të lartë tek Allahu subhanahu wa taala. Po gradët tek Allahu fitohet me punë të mira, me punët e zemrës dhe punët e gjymtyrëve. Këtë gjë ke mundësi që ta veprosh edhe ti. Në këtë gjë mund ta kesh zili njeriu kur e vren që bën ibadet më shumë, kur e vren që është më i përkushtuar. Por për punë dëgjoj nuk ke pse të pas zili. Këtë na mëson ky hadith neve. Një hadith tjetër që ka përmendur autori lidhur me këtë temë. Është fjala e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që e transmeton po Sahli radhiyallahu an, domethënë Sahli ibn Sa'd radhiyallahu an, i cili thotë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, ma saqa kafiran minha shurbata ma." Sikur dynjaja të vendet tek Allahu subhanahu wa ta'ala qoftë të sakrahu një insekti, nuk do të jepte shafirit prej saj as edhe një gërmos uji. Dynjaja nuk ka vlerë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ka vlerë as edhe sakrahu një insekti. Kjo që njerëzit e ndenë pasaj, e kërkojnë me të madhe, i kanë lidhë zemë me të, janë bërë sklever të saj, janë bërë robër të saj, kjo është pavlerë, njerëzit do të ndahen për saj. Këtë në e mësën profetis sallallahu alaihi wasallam për mes të hadithi. Një hadith tjetër, hadithin që transmeton Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ed dunya mel'unetun, mel'unun men fiha, illa dhikrullah, wa ma wala, wa aliman wa mutaallima." Dynjaja është e mallkuar. Është e mallkuar çka gjendet në të, gjithçka gjendet në të përveç. Domethënë me përjashtim të përmendjes së Allahut. Dijes, kërkimit të saj dhe përhapjes së saj. Kjo është mirësia në dynjë. Nuk ka dyshim për çdo gjë që lidhet me dynjën, do të përfundojë në rrënim, në shkatrim, në përfundim. Asgjë nuk do t'i vlejë njeriu për dynjas, se ajo është e mallkuar. Përveç përmendjes së Allahut, dhikrit, ibadetit me Allahun subhane, adhurimit të Allahut madhërisëm, kërkimit të dijes së dobishme. Dhe faktikisht dija futet tek dhikri, por e ka veçuar aty për të nxjerrë në parë mësinë e dijes, kërkimit të dijes dhe përhapjes së saj. Njëri më mërdije, më hapdije, kjo ka mirësit madhe. Atëherë dynjaja nuk ka vlerë të ka Allah subhane. Njëri nuk do të përfitoj gjau për dynjas. Përveç dhikrit që ka bërë, ibadetit që ka bërë, punëve të mire që ka bërë, ku përfshirë dhe dija dhe bishme. Kërkimi i saj dhe përhapje i saj. Kjo është hajrë në të dynja. Kurse gjëra tjera përveç saj nuk kanë, do më dhënë, nuk kanë, sa ato të përfundojnë në shkatrim. Kryqë që çdo gjë në këtë dynjë që i shërben tyre gjërave, bon. Gjërat e tjera që nuk i shërben tyre, janë të mallkuara. Pra duhet të mendon muslimani. Për shembull, kjo pasuri, kjo punë që po bëj, kjo gjë që po merret, a më shërben mua për dhikr, për ibadet, për t'u ofruar tek Allahu, për t'u bërë i dashur tek Allahu? Shërben ti qëllimi apo jo? Nëse nuk i shërben, lera të sa është mallkuar. Nuk ka hajër dhe ta. Duhet që besimtarët të përpiqet që edhe punë të dynjas t'i venë në shërbim të një gjëje të tillë.
Nëse janë të tilla, atëherë jenë hajër. Nëse nuk janë të tilla, ato janë mallkuar dhe ato të largojnë. Ato të sjellin dëshpërim dhe pikëllim për ty, pa dyshim. Hadithi tjetër është hadithi që transmeton Abdullah ibn Mes'ud radhiyallahu anhu, i cili thotë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La tattakhidhu ad-dhay'ata fatarghabu fi ad-dunya." Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La tattakhidhu ad-dhay'a." Mos merri me blegtori, me bujqësi, sepse nëse do të veproni kështu, atëherë do të lidheni për dynjan. Do të keni dashuri për dynjan. Normalisht besimtari nuk duhet të jetë i lidhur për dynjan. Ky hadith nuk do të thotë që është ndaluar që besimtari të merret me blegtori, me bujqësi, me punë të tilla, me punë halal. Por kuptimi i hadithit është që besimtari nuk duhet ta teprojë me gjëra të tilla, ose nuk duhet që ta lidh zemrën e tij me gjëra të tilla, sepse atë do të mendojnë vetëm për dynjan. Atëherë pikësynimi i tij do të jetë dynjaja. Në vërtetë shumica e njerëzve janë të tillë. Tregtia, blegtoria, bujësia, punët e dynjas i kanë preokupuar nga ahireti. I kanë larguar nga ahireti. Kjo nuk duhet kuptojmë nga kjo hadith që besimtarët është ndaluar që të punojnë, të zhvillojnë, besim, të merren me blegtori, me bujësi, të angazhohet, të ndërtoj tokën, a kupton? Nuk ka pengesë që e tillë. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur shpërblimin atij që mbilli një pemë, a që mbilli një pemë për çdo frut që e ha prej saj njeriu, kafsha apo shpendi, merr shpërblim. Është një sadaka për të. Hadithu sahih Muslimit. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha qamati sa'atu wa fi yadi ahadikum fasila, fa in istata'a yaghrisaha falyaghrisha." Ka thënë nëse bëhet kiameti dhe në dorë ndonjëri për ju ka një fesile, do thënë një rrënjë, një pemë për ta mbjell, le ta mbjell atë. Si do thotë se feja islame na ka porositur neve për kultivim, për mbjelljen e tokës, për të përfituar prej saj, por me kusht që ajo të mos preokupoj ty nga ajo që është më e rëndësishme, që është ibadeti ndaj Allahut, qëllimi për cilin ti ka ardhur në dynjë. Të mos preokupoj nga ahireti. Për shembull, nëse pasuria të pengon nga namazi, duhet ta lësh atë që të pengon nga namazi. Nëse të pengon nga xhihadi, duhet ta lësh ti apo për si xhihadit. Nëse të pengon nga kërkimi i dijes dobishme, davja, duhet që ta lësh. Pra duhet që besimtarët i japë përparësi prioriteteve të tilla. Dhe në momentin kur ato të shmangin ty nga këto gjëra që janë të rëndësishme, atëherë ato janë të urryera. Dhe atëherë do të thotë që njeriu ka dhënë përparësi dynjës. Në këtë mënyrë duhet i kuptojmë të hadithe. Elus Allahun e madhërishëm që ta bëjë dobishme këtë që dëgjuam.